Aty ku praktikisht është duke vijuar edhe doza e dytë e gjithë personave që e kanë marrë pra dozën e parë, që kryesisht janë staf shëndetësor, dhe nga ana tjetër sot fillojmë me të moshuarit të vaksinën, vaksinat pra për të zgjeruar grup moshën, do të jetë 5000 të moshuar të cilët do të vaksinohen me vaksinë Sputnik, ndërkohë që nga dita e diel ne do të vijojmë pra me fillimin me ose me tashmë më saktë me vazhdimin e fushatës sonë, por tashmë shumë më të intensifikuar pra vaksinimin masiv të grup moshave plus 70 dhe sipër, duke organizuar gjithmonë punën me qendrat shëndetësore kudo në vend, pra për të organizuar edhe një sistem kapilar të vaksinimit dhe gjithashtu do të vijojmë pra edhe për sa i përket vaksinave që tashmë sapo kanë mbritur edhe përruhen në IShP, ndërkohë që nga sot do të fillojë ashtu sikurse e tham, shpërndarja në të gjithë vendin dhe do të mobilizohen të gjitha forcat tona të vaksinatorëve, janë më shumë se 1100 vaksinator dhe ndihmës vaksinator në të gjithë vendin, ndërkohë që në pika të caktuara në qytete të ndryshme do të kemi edhe një vaksinim pra masiv me çadrat dhe me gjithashtu me forcat e armatosura pra me infermierët dhe mjekët për të siguruar që të kemi një mbërvajtje shumë të mirë të procesit, po dhe të shpejtë procesit për sa i përket pra intensifikimit të vaksinimit për këto grup mosha.